Edhe këtë vit, si vitet e tjera, ka pasur një interesim të shtuar nga ana e studentëve për Fakultetin e Infermierisë në Universitetin e Shkodrës, Luigj Gurakuqi. Sipas Emiliano Pietrit, përgjegjës pranë këtij fakulteti, ai pohon faktin se numri i aplikuesve është më i lartë se numri i kuotave për vitin akademik të ri. Faza parë në për sa i përket konkurrentëve, është më, nuk e di nëse do ketë një fazë të dytë nga shkollat e mesme për në universitet, por në fazën e parë në departamentin infermeri ku ne kemi tre programe studimit, në programin e studimit infermeri të përgjithshme për 80 vende që ne kemi parashiku, kanë konkurruar rreth 800 vet, për programin e studimit infermeri mami për 70 vende që ne kemi parashiku kanë konkurruar rreth 400 vet. Dhe për programin e studimit në fizioterapi, ne kemi 40 vende pritëse, kanë konkurruar rreth 650 student. Po ashtu edhe për kuotat nga trojet, ku kemi vendosur 4 kuota për secilin program studimit nga tre vashi folset për sa i përket shtetit të Malit të Zi, po ashtu dhe 4 kuota për secilin nga programet e studimit nga trevat e shqip folës e tjera, si janë Medvegj, Bojanos, Macedoni e tjera. Nga ana tjetër, Pietri thekson se Fakulteti i Infermierisë vazhdon të jetë më i preferuari nga studentët, shkak sepse ekzistojnë lehtësira në procesin e pranimit dhe ofertat e punës nga vendet europiane, sidomos Gjermania dhe Anglia. Vazhdon që interesi të jetë jashtëzakonisht i lartë, përsa i përket zgjedhjes dhe preferences që studentat gjimnazist bëjnë në lidhje me programet e studimit që ne disponojmë. Ashtu si që ne kemi theksuar dhe më përpara në intervistat që ne kemi dhenë, një nga arsyet kërësore është njësimi i kurrikulave tona me ato të europiane dhe mbarë botërore dhe që bënd të mujtën letësisht njohjen e diploma dhe konvertimin e tyre dhe normalisht dhe punësimin sa më atë partë të studentve. Por jo vetëm, kjo është dhe mundësia e punësimit që studentat shohin qofë në dikasteret shtetërore, po ashtu dhe ato private që tashma po bahen ma të e për të përhapura jo vetëm Shkodër, por në barë Shqipërinë.